2500 familje në qytetet të ndryshme të Shqipërisë kanë përfituar nga thërrja 100 baketive të trasha me rastin e Kurban Bajramit. Tradita vijon si çdo vit nga shoqata Istanbul, ndërsa përfituesit janë familjet në nevojë, jetima, zili I pleqjve më gjerë. Shpërndarja pakove me mishin e kurbanit është bërë në Shkodër, Kavaj, Berat, Gramsh, Puk, Koplik e më gjerë. Shoqata Istanbul ka 20 vite që organizon prerën dhe shpërndarjen e kurbaneve. Këtë vit shoqata Istanbul organizon prerën dhe shpërndarjen e kurbaneve. Kemi të bëjmë pra kemi bërë prerën 100 baktive të trasha, prej të cilave përfitojnë afërsisht 2500 familje. Duke filluar nga rrethi I Shkodrës, pra në qytetin e Shkodrës, vazhdojmë me Koplikun, me qytetin e Pukës, me Tiranën, me Mamurrasin, po ashtu në qytetin e Kavajës dhe në qytetin e Beratit. Vetëm në qarkun e Shkodrës janë shpërndar 1900 pako me mishin e kurbanit. Afërsisht në qarkun e Shkodrës, në mund të thujmë, përfitojnë afërsisht 1900 familje, për të cileve janë njerëz në nevoj, gjemat e gjamiash, jetim, po ashtu pra njerëz të shtresave të ndryshme. Shoqata Istanbul ka një staf të veçantë I cili merret edhe me raste të tjera në ndihmë të familjeve të varfra. Përmes saj, prej vitesh kanë përfituar një numër I madh njerëzish. Kena një ekip të cilët jo vetëm për rastin e Kurban Bajramit, por edhe kur kena festa ose kur kena aktivitete të tjera ose kur na afrohen donatorë të ndryshëm, të cilët kanë përzgjedh, pra bëhet fjalë kanë për, kena një listë për persona në nevoj. Normalisht bashkëpunimi nuk është, pra ekipi jon ka bashkëpunim me mëftënin e Shkodës, ka bashkëpunim me imam të xhamieve, po ashtu edhe me njerëz të personalitetet e institucioneve të ndryshme. Tradita e thërjes së kurbanit në Shqipëri me rastin e festës së Kurban Bajramit është e hershme nga kjo shoqatë. Shkodra ka qenë gjithmonë në fokusin e saj, ndërsa aktiviteti humanitar shpërndahet në shumë fusha.